Dytë arrestuarit për atentatin e dështuar në Elbasan Arben Spahiu dhe Arsen Preqi e këtë të ejnëte për para gjukatës për të njohur me masën e siguris. Seanca u shvillua me dyrë të mbyllura, ndërsa dytë akuzuarit mësojt se nuk pranuan akuzat e ngritura nga prokururia. Por, pavarësisht qëndrimit të tyre trupi gjukues, pasi u njohë me provat e paracitura nga organi akuzës, vendosi arrest me burg për të dy. Da të arestuarve rëndojnë veprat penale në bajtja paleje dhe prodhimi armëve, falsifikimi dokumenteve, si dhe sigurimi kushteve e mjeteve materiale për të kryer vrasje. Si pas burimeve spahiu dhe preqi në dëshmin e dhenë kanë bajtur qëndri mohues për balhetuesve, ata nuk kanë pranuar të kenë lidhje me mjetin bëmëve x6, u jetë në lajgjen e minë matra gjiu, në zonën e quajtur ish konservimi, brenda të cilit u zbuluan edhe tre armët Kalashnikov, dy bidon me benzin, por edhe për çandën ku u jetë pistoleta. 53 vjeqari Arben Spahiu është shpreur se nuk ka djeni për mjetin dhe armët, dërsa në lidhje me dokumentet e falsifikuara greke me e ti, që u gjetë në fërsit një kosh i plekrash, a i ka qëndruar ide se ato mund të jenë sajuar nga dikush që ka dashur t'i bëjkeq. Prokuroria Elbasanit po eton një arjen si të lidhur me grupin e Erion Alibej. Nëse provohet që dyta arrestuarit mërnin urdhra nga Alibej, dosja do t'i kaloj spak për grup të strukturuar kriminal. Ende nuk dhjetë se kush ishte saktësisht shënjestra e atentatit, por nga provat e deritanishme, të nishme, e tu esit mendojnë se dy të ndaluarit mund të ekzekutonin Elton Kilen i njohur ndryshe si oti i Elbasanit. Këtë të fundit të ndoj të eliminonte edhe Nuredin Dumani për para se të arrestohi nga policia, por nuk priashtojnë as pistat që shënjestër të kenë qënë personat të tjerë antartë bandave rivale që dhe në qytetë. 53 vjeqari Arben Spahiu është kunati i Erion Alibej, i cilin do në burg si porositës i vrasjes Emiliano Ramazanit edhe Regis Runajt, gjarje të ndodhura gjatë muajt korik të vitit 2020.